Krahu të majtë, ashtu dhe të Karajas. Por për mua, nuk janë të ndarë. As demokrata socialista për në Shqiptar dhe vlezër zemi. Dhe nuk kam as i farin të resit personal për as janë në parti, se më kallan zoti gjitha mundësit për të kryo kushtet e mija të në Shqiptar Bashkuarit të Amerikës për jetën time. Vetëm mi gjitha kam vetëm respektin si Shqiptar për të cilin dhe që vjen. E qartë, ju kanë ftuar, pra ju po thoni që ju kanë ftuar organizator dhe ambasadori ati, apo jo? E kishit planifikuar që do të bënit një pyetje apo do t'jepni komentin tuaj në këtë ngjarje apo në këtë event? Unë nuk e kisha të planuar që unë do t'jem prezent oferti për t'i landorën e për t'aku, për falemir për gjune që muata me lanë mundësin për t'ken në vini e parë që thonë aty dhe për t'atakuar ata dhe për shkallet e tjera që ishën aty dhe unë thëmë fjallën time ata në qofë se e dirama. Kërë Ministri Shqipërisë ka gabinët e ti, e dinë ata që janë atje dhe ata e ka ndorë me nërshue, me rritë, e me ullë, e me hje, ka kuptën, dhe jo me prej këtu, ka kuptën. Unë respektoj, thash, si Kërë Ministri Shqipërisë dhe si një njeri që drejtor Shqipërinë sot, dhe kur dhe qoftë, edhe ata njerës që mundohet për të shkruhe për mua, se të ko Kërë Ministrin, mu bo Kërë Ministrin nesër, unë i respetoj, si shkam respetua Kërë Ministra tjera dhe personalit tjera që i kom takua. Pra për ty nuk ka rëndësi se kush është, për ty ka rëndësi fakti që është Kërë Ministrë i Shqipërisë? Ajo është kërë historia. Unë e falderoa Kërë Ministrin për se, si që e thashe dhe ati, ku shkon në kudhën lami të shkon gjunha, se ne i duka gjini në patensit mazdore, e të gjitha partit, edhe partia punës, edhe partia demokratike, edhe partia socialiste, në lanë mazorës, popullur në venin, pa drita, pa shtesi, pa shkolla, dhe pa gjitha. Dhe unë, para 6 vitesh, si thosh, kam negociua për rrugën e Dukagjinit, kam shpenzua mija dolar për shkua për tharë dhe për takua për bë takime në Shkodër, të cilin, deri komunikova dhe me kërë ministrin, i cili ma tha dhe ma lalën mesajve që do të shkojnë zdo që atë rrugët njën nga një, në një kohë, dhe aj e realizdoj për rrugën e Dukagjinit taj e që atë dëshu shamën. E kuptoj. Po, kisha drejt, ja thonë kërë ministrë. Ndue, me gjitha të... Po, me gjitha të ndue, kenjë... A patet, qëfar të tha kërë ministri kur ishte aferteja? Qëfar të komunikoj, qëfar të tha? Kërë ministri tha... Falemnir tha që në asollë Shkodrën në këtu. A kuptoj. Shkodrën tha do të nërshojnë. Qeveria ka këthë ftyrën prej zonë zveriut. Dhe di diska, si thuasht që është shumë kërësore... Dhe punët turizmet, zonë e vërut, Edi Rama thamë, dhe për para medjet, për para emigranteve. Jo, qëfar të thave të më ty flasë personalisht? Qëfar të thave ty personalisht? Pa të do të mundësit atakoje 8-8, pra tishe balë për balë me të? Balë për balë me të, u takume, si thurë dhe diskutum për të qeshtin e halët që ka Shqipëria, këpëton, unë nuk jam aj personal që rëgoj halët e Shqipërisë të tëna, por ne, kur kërëministrit, aj është kërëministrë, si do që oftaj, aj është kërëministrë jonë që ne duhet komunikojmë me ta, se nga qeveria vinë fondet Shkodrës e rrethëve gjitha kuptën, se ne Shkodra nuk ka kanë qeverin vedi, që mos me komuniku me qeverin. A kuptën? Se ato jenë fondet dhe një kërë bashkak i Shkodrës është kërë bashkak i socialistave dhe i demokratëve. Dhe nuk do thot që mështë kënë, si nuk kanë pas komunikim me kërëministrën. E kënë damë ndjen, nduhet do votosh këtë vit? Unë votoj. Nuk kam dëshirë votoj deputet e kërëtareve, por kam dëshirë të votoj listat e hapura dhe votoj se të dinë shdo njeri, të dinë se kë ka deputet, se të kur do të ankohet. E jo të deputeti që e vend kërëtari kur donë dhe he kur donë. E qartë, po dëpyetja ime që ndronë,